Ky projekt buxhet, përveç rritjes maramendëse të taksave dhe tarifave, nuk ofron absolutisht asgjë për kryeqytetin. Përkundrazi, përqendron në duar të klientëve të pushtetit dhe miqve të Edi Ramës pasuritë publike të kryeqytetit. Bashkia Tiranë ka parashikuar nivelin më të ulët të investimeve publike dhe rritjen më të madhe të taksave dhe tarifave në këto 5 vitet e fundit. 30 taksa dhe tarifa më shumë do duhet paguajnë qytetarët dhe bizneset e Tiranës përveç rritjes së tarifave dhe taksave të tjera. Kështu, për shembull, me rreth 200% rriten taksat e fjetjes në hotel, me 1000% ato të parkimit me pagesë, me rreth 700% tarifa për zënien e hapësirave publike dhe të paktën 140% tarifa për shërbimet veterinare. Kjo është dëshmi e qartë se sa thellë do të zhysë duart në xhepin e qytetarëve, Erjon Veliaj, drejtori i Ramës në bashki, dhe se kush do të jetë pasojat për qytetarët dhe biznesin e kryeqytetit. Dhe kjo grabitje ditën për diell nuk parashikohet të shkojë në dobi të investimeve publike. Përkundrazi, pothuajse 1/5 e buxhetit bashkisë parashikohet vetëm për paga dhe shpenzime operative të aparatit të bashkisë dhe vetëm 1% në programin e zhvillimit ekonomik dhe punësimit. Një zhbalancim total. Niveli shpenzimeve për lukë, zyra dhe fasada është pothuajse i barabartë me shpenzimet për investime. Parashikimin buxhet tregon dhe një tjetër fakt skandalos. Velia është shumë interesuar për të larguar punonjësit nga puna sesa për të investuar për zhvillimin ekonomik, infrastrukturor të qytetit dhe shmangjen e papunësisë. Më shumë se gjysma e shpenzimeve operative të drejtorisë përgjithshme të taksave dhe tarifa vendore është e parashikuar të shkojë për shlyerjen e detyrimeve për pushimet apo largimet e palishme nga puna, pra për detyrime gjyqësore.